Sot është e diela e katërt gjatë vitit liturgjik. Momenti i shenjtë. Lutja e përditshme. Zoti dashur, më ndihmo që të hapem krejtësisht me ty, sepse tani po i lë anash të gjitha brengat e mia. Mbushi mendimet e mia me paqe, me dashurinë tënde. O Zot, ma jep hirin që të jemi lirë nga ekseset dhe teprimi. Mos lejo që të më robërojnë dëshira për posedim dhe pasuri. Ma ruaj mendjen dhe zemrën të lira që të dua dhe të shërbej ty. Më ndihmo, o Zot, që të bëhem sa më i vetëdijshëm për praninë tënde. Më mëso se si të të dalloj në të tjerët. Më mbush zemrën time me mirënjohje për gjitha ato momente kur nëpërmjet njerëzve të tjerë e ke treguar kujdesin tënd për mua. Në gjendjen e tanishme të shpirtit, përqëndrohu në tekstin biblik të sotshëm me besim, shpresë. Beso se shpirti i shenjtë është i pranishëm, dhe se ai mund të të frymëzoj, që ta zbulosh çka të flet ky tekst i sotshëm. Lexo
dëgjo me vëmendje dhe me kuptim. Vërja veshin çka po ngjan në zemrën tënde. Nga Ungjilli Shejt sipas Markut. Arritën në Kafarnaum. Me një herë të shtunën, Jezusi hyri në sinagogë dhe filloi të mësoj. Njerëzit mbetën të habitur nga mësimi i tij, sepse i mësonte si ai që ka autoritet e jo si skribët. Pikrisht atëherë ishte në sinagogën e tyre një njeri i pushtuar prej shpirtit të ndytë dhe bërtiti. Çka keme ne, o Jezu Nazareni? A erdhe të na shfarosësh? Unë e di kush je. Shejti i hyjit. Jezusi ju kërcënua. Hesht dhe del prej ti. Shpirti i ndytë si i përplasi pa mëshirë dhe si lëshoj një britme të madhe, doli prej ti. Të gjithu të meruan dhe i thoshin një tjetrit, që bë kështu. Ja një mësim i ri i pajisur me pushtet. Ky urdhëroka deri dhe shpirtave të ndytë dhe ata po dëgjokan. E me njëherë u hap zëri për të gjithkund. Në katër anët e krahinës së Galilesë. Jezusi e flet fjalën e Zotit si askush më parë. Rabinët, mësuesit e fesë, deklarimet e tyre i mbështetnin me citatet e autoriteteve të tjerë. E pra, Jezusi nuk ka nevojë për autoritete njerëzore për t'i mbështetur deklarimet e veta. Kur ai flet, flet hyji. I udhëhequr me shpirtin e hyjit, Jezusi i udel Zot dhe i shkatërron fuqitë e errëta. O Zot, jam i ballafaquar me një botë plot dhunë, lakmi dhe të këqija. Po mundohem të besoj që ti e ke mundur të keqen. Më ndihmo që të shoh se ti je në veprim në shenjat e vogla të dashurisë, drejtësis dhe së vërtetës rreth meje.
i lejoj Zotit të më flasë në përmjet shkrimit shenjt. E lexoj dhe e dëgjoj edhe një herë Ungjillin e sotshëm. Nga Ungjilli shet si pas Markut. Arritë në Kafarnaum, me njëherë të shtunën. Jezusi hyri në sinagogë dhe filloj të mësoj. Njerëzit mbetën të habitur nga mësimi ti, sepse i mësonte si aje që ka autoritet e jo si skribët. Pikrisht atëherë ishte në sinagogën e tyre. Një njeri i pushtuar prej shpirtit të ndyt dhe bërtiti. Çka keme ne o Jezu Nazareni? A erdhe të na shfarosësh? Unë e di kush je. Shejti i hyjit. Jezusi ju kërcënua, hesht dhe del prej ti. Shpirti i ndyt si e përplasi pa mëshirë dhe si lëshoj një brit më të madhe doli prej ti. Të gjithut me ruan dhe i thoshin njëri tjetrit. Që bë kështu? Ja një mësim i ri i pajisur me pushtet. Ky urdhëro ka deri edhe shpirtave të ndyt dhe ata po e dëgjokan. E me njëherë u hap zëri për të gjithkund në katër anët e krahinës së Galilesë. Fjalet nuk po më vijnë leht, o Zot. Shiko në zemrën time dhe shih se sa shumë e dëshiroj paqen. Më ruaj, o Zot. E di që gjithmonë je pranë meje. Po të falenderoj, o Zot, për çdo nxitje që ma dhurove gjatë këtyre pak momenteve që i kalova vetëm me ty. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen.